U knaqen, bre, u knaqen. Knaq, valla jenë, pa ku mës po knaq. Rrugën 700 euro, nëzat, po që farë kjerët, zeza, ju keshin bli, që se patëm edhe në një. Qka ma të në zemra, që ato turte, ato në gjotë. O, fërte i minë, zemra. Ti urti, i ka dash. Shumë i minë. Po që farë i ka dash, mi ka dash, ma tjesë, këtu e rru tani me kakri, që i bli. Venë po pika. Jënë kam aqojnë mollin që ta si në shkull. Në shkull, kër na i thyrshin prind, qka i thyrshin asojna bre? Që na i thyrshin... A që na i thyrshin për mungesa, mledhje dhëmpirave. Mledhje atle, mledhje dhëmpirave. Si po shazutin kër në vike boba në shpim, mësër s'ke da jak gjokur ma pike. Edhe na qojshin kryt, po s'ki fajsa dhe këta ty beq ashtu jenë, si mledhje të prind dhe këta të hujtë s'pilloj një që veç. A i këne bët e tyrat po hëpni që të da e plan, shkani në vjetë po dhe po shani të e A që e këtë që farë asgina, në mirë. Në nëmës vjeti pa. O, pa i vetë. O, që a kimi i bërë. Ku, që ka u bashkë ti në shkollë ditë sotit, bre? Pse më tërë? A e din, a i djallë jam i vëgli. A për di? O, kur pja u jepin dhe tyrat e matematikës. A sun as burri, sen vërst për marrën. I me të në fmitë në shkollë, i me të në. E, a fmija sa qyftja, ka 8 kila libra në këra. E me se si mëtës dhe që të reforma për shazotin që i kam bu, unë temin ma shumë përshë në shpesë në shkollë. Gjithë ditë në shpesë, që ka bo për shpesë, që ka bo për shpesë. Ose kësha pas ditë që kjoj popull i përljotën që atë shumë festa, ka ojës dojtë dita 30 ditë festë. Që popull i përljotën? Për këna vujtë? Këna nevoj për festa? Që s'kesh kretari kësus? Te kësha shpoll fest një vjetë. Dizela kanë botën, ju kësha do ka 5 litra, në ofë dilë pëshinit t'ju i cini për malu. Zjarjetë, bashkë a zotin edhe ishin shnosh generalisht më vëllë. Në mire ka kjo vëllë. Ngëni, ngëni këtë. Qërë një detyrë që janë kanë dhonë për vitëri. Qka fiton, kur i ki 12 molla e jep 6 molla? Pa, lidhe. Qysh, Allah i le, e më të ndo veshta jo qyshte? Molla dhe, molla. I ki 12? I ki 12 molla e jep 6 molla. Qka fitën? Qka? Pa, kështë ja ka formulu këtë fjalli, i fitën. Pa jep këne fitën, i ki 12 jep gjo, qka fitën? Qka fitën, qka mund fitën? Beq pas ty të latës e ty. E djallë, qka pëthu të bre? Qka? Qka fitën, i ki 12 mëla jep gjo? Jo, lo, ati i temi, djallin temi, e pi këtë dyra me portokolla, me ananasa, me banana, për që asë i hajde t'i zgjidhe këtë ke me mëla. Për mëla do sift, edhe temi në kërra me portokolla. Jo, mola e në kërë. Kënë e kom sus, droja për thmi shkollën mështë e morin në qovë të li farë mësus, të li farë qovoni, të tyrë me mola. Të tyrë me mola. Edhe jemi për portokolla. Me portokolla, droja shkollën. Me portokolla, banë unë anë, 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 që kiti zgjidhe. Që unë e gjatë me këtë, që unë e gjatë. Që unë e gjatë me valë me kretë. Të koqiz kretë.